Ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku ka pranuar edhe njëherë se vendimet e marra në sektorin e energjisë nga dikasteri që drejton nuk janë të duhurat. Kjo ka ndodhur edhe me planin e bashkimit kompanisë së prodhimit të energjisë elektrike dhe të shpërndarjes. Shqetësimi i ndërkombëtarëve në lidhje me këtë vendim ka detyruar ministren që të tërhiqet nga ideja e bashkimit të OSHE-s dhe të KESH-it. Sipas njoftimit të Komunitetit të Energjisë, sekretariati mori komunikimin e ministrisë që koncepti i integrimit të dy kompanive shtetërore, KESH dhe OSHE, për të cilat janë ngritur shqetësime nga partnerët ndërkombëtar të Shqipërisë, nuk po ndiqet më. Ky është një nga vendimet e marra që ka rezultuar jo efikas në sektorin e energjisë elektrike. Vetëm pak kohë më parë, ministri anuloi në blok të gjitha projektet për ndërtimin e hidrocentraleve me justifikimin e analizimit të efekteve në mjedis, por tashmë që kanë kaluar disa muaj, edhe kjo nismë pothuajse është lënë në hares, duke dëmtuar vetëm bizneset, të cilat kanë marrë leje në bazë të ligjeve në fuqi. Ndërkohë që njësër ankesash janë drejtuar për ministren Balluku edhe nga prodhuesit e energjisë rinovueshme. Ata kanë kërkuar që të ndryshohet sa më parë ligji i cili po i penalizon. Aktualisht, Shqipëria ndodhet në krizë energjetike për shkak se në muajt e parë të vitit është importuar energji elektrike me vlerë mbi 110 milion euro, duke u kthyer në një bartë rënd për buxhetin e shtetit.